Wolfsburg vjen në Tiranë me synimin e qartë të kalojë në fazën tjetër të Europa League. Trajneri i klubit gjerman Oliver Glasner vlerëson klubin berlindor pasi për të janë një skuadër teknikën e të cilit e njohin pak. Nuk ka asnjë në vlerësim për këtë përballje, pavarësisht diferencave të mëdha. Në fush do të zbresin me formacionin më të mirë. Frika nga COVID-19 detyroi trajnerin e Wolfsburg që konferencën përshtyr përpara ndeshjes me Kuksin tash zhvillohej në Gjermani. Oliver Glasner vlerëson në maksimum e ekipin e Kuksit, një kundërshtar taktik, por në Tiranë shkojnë të qetë dhe me besim të plotë se mund të mbyllen kualifikimin brenda 90 minutave. Ne kemi parë ndeshjen e parë të tyre kundër Sofias dhe pash një skuadër të organizuar me futbolist teknik dhe cilësor. Për mua është një ekip tipik shqiptar, shumë teknik. Ata janë përgatitur mirë duke qenë se kanë dhe një ndeshje më shumë se ne. Ne respektojmë Kuksin ashtu siç respektojmë çdo kundërshtar tjetër, por ne do të shkojmë në Tiranë për ta fituar ndeshjen që të arrim në turin tjetër. Glasner pranoi se nuk e njeh sa duhet kundërshtarin e tyre. Aq më tepër që në krye të Kuksit është një trajner i ri, që ka sjellë një mënyrë loje ndryshe nga sezoni i fundit. Është pak e vështirë sepse ne s'kemi mundur ta studiojmë si duhet ekipin kuksian. Kemi parë vetëm ndeshjen me Sofien, pasi kampionati shqiptar është pezulluar. Gjithashtu, tani kam një trajner tjetër që bën ndryshe nga ndeshjet e sezonit të shkuar. Megjithatë, mendoj se jemi përgatitur dhe do të presim një Kukës, ashtu si në sfidën me Sofien. Trajneri Wolfsburg pranoi gjatë konferencës për shtyp se në Tiranë do të zbresë me formacionin më të mirë, sepse për ta është shumë e rëndësishme të kalojë në raundin tjetër në Europa League.